Dritarja e avionit hapet gjatë fluturimit dhe piloti del nga avioni. Kur jeni në avion në lartësi marrëmendëse, ndiheni sikur fluturoni. Është qetësi dhe paqe kur jeni mijëra kilometra mbi sipërfaqe. Por ajo që do të thonë ekipi British Airways 5390 mund t'i ndryshojë gjërat në sekond. Një mëngjes paqësor në vitin 1990, ekipi fluturimit papritur e gjen veten mes erave të fuqishme. Vetëtimave dhe shpresat për të kthyer në tokë të gjallë ishin të vogla. Në ditën e fluturimit 10 qershor 1990, moti ishte shumë i mirë dhe pasagjerët me zor prisnin të nisnin fluturimin e tyre për në aeroportin Malaga në Spanjë. Ata i besonin pilotit kapiten Tim Lancaster dhe bashk pilotit të tij Alastair Atchison, që do t'i dërgonin atje. Atchison nuk kujdes për gjitjen dhe nuk ishte pazakont që kjo manovër esenciale të bëjnë nga një ndihmës pilot, sidomos kur kishte kaluar mbi 1000 orë fluturimi në një aeroplan BC-110. Ai mori kontrollin dhe avioni fluturoi lart e më lart në ajër, ndërsa stewardesët kujdeseshin për pasagjerët duke ju ofruar jastëk dhe ushqim. Ndërkohë Atchison i kaloi kontrollin Lancaster dhe të dy pilotët hoqën rripat e sigurimit. Më pas, ndodhi e pa imagjinueshmja. Dëngjarja jetike ndodhën më një herë pas këtij veprimi. E para avioni arriti një lartësi prej 5 km, e dyta, pasi Lancaster me sigurinë e ngjitjes hoqi rripin e sigurimit, një sekond më pas një zhurmë e madhe u dëgjua nga kabina e avionit. Të 81 pasagjerët në bord menduan se diçka shpërtheu. Kjo ndodhi sepse brenda në kabin, ku dy pilotët po qëndronin, diçka kishte shpërthyer, një dritare. Gjëja tjetër që Lancaster kujton është se nuk mund të bante syt hapur nga era e furishme që krijohej, dhe pas disa minutash kuptoi se ai nuk ishte më i sigurt në sendiljen e tij. Në atë moment, një stewardess, Nigel, hyri në kabin. Ai po shikonte i tmerruar teksa trupi Lancaster varej jashtë dritares. Ai u zgjat dhe kapi këmbët e tij, duke u përballur me presionin që kishte ndryshuar në kabinë, por po e tërhiqte me gjithë fuqinë që mund të gjente në vete. Për shkak të presionit të madh, as dera metalike pas së cilës ishin një numër i madh i komandave nuk mund të hapej. Atchison e kuptoi se ishte në dorën e tij që t'i kthente të gjithë shëndoshë mirë në tokë. Era që futej në kabinë dhe kondensimi i pamundsonte shikimin e qartë, por ai mundoi të dëgjonte kullën e kontrollit për instruksione. Ai e dinte se katastrofat ekzistonin si mundësi, por ai kurrë nuk e kishte imagjinuar diçka të tillë. Një ngjarje edhe më e keqe ndodhi. Autopilotimi u çaktivizua dhe avioni mori drejtimin drejt tokës. Dera e çelikut ishte ende bllokuar dhe avioni po fitonte shpejtësi ndërsa i afroi tokës. Stewardesët e tjerë u munduan të hapin derën e kabinës nga ana e pasagjerëve. Si vetmi person me DNI pilotimi, Atchison bëri të vetmen gjë që mund ta mendonte në ato momente. Po përdorte kontrollet e vetme në të cilat kishte akses, duke munduar të rifitonte kontrollin. Pasti, stewardesët po qetësonin pasagjerët se gjithçka do të shkonte në rregull. Sekondat po ktheheshin në minuta, ndërsa Atchison mundoi të fitonte kontrollin. Ai e dinte se të mbanin lartësinë e tyre nuk ishte një opsion. Dritarja po e thithte të gjithë oksigjenin jashtë dhe avioni nuk ishte mjaftueshëm oksigjen për të gjithë pasagjerët në bord. Veprimi vetëm ishte të manovronte avionin në një lartësi më të ulët, por ishte e pamundur të injoronte çfarë po ndodhte anash tij. Krahët e stewardesit që kishin kapur pas këmbët e Lancaster kishin filluar të mpiheshin dhe ai e ndjente se po i rrëshqiste ngadalë. Zhurmat e instruksioneve dëgjoheshin nga radio, por Atchison nuk mund t'i dëgjonte prej zhurmës në kabinë. Lancaster po rrëshqiste me shpejtësi dhe ata mund të dëgjonin zhurmën e kokës së tij që përplasej nga jashtë kabinës. Nigel nuk mund të mbante më. Për fat të mirë, dy stewardes të tjerë, John Howard dhe Simon Roger, do të vinin në ndihmë, por as ata nuk mund ta rikthenin Lancasterin në avion. Ata të gjithë mendonin se Lancaster me siguri kishte vdekur. Mungesa oksigjenit, forca tërheqëse, përplasje dhe i ftohti, askush nuk do t'i kishte mbijetuar, madje as dikush që ishte mësuar të fluturoj, dhe me gjitha të udhëzimet për ekuipazhin ishin të qarta, të mos e lëshonin.
A i kishte frikë se nëse lëshonin trupin e ti, do të dëmtonte edhe më shumë avionin dhe, për mos të përmendur, se nuk do të kishin një trup t'ja kthenin familjes për t'a varrosur. Ata duhet t'a mbanin, por edhe për sa kohë. Edgison kaloi frikën e tij dhe u mundua të dëgjonte instruksionet e kullës për të bërë një ulje emergjente në aeroportin e Southampton. Në orën 8:55 minuta, 22 minuta pasi katastrofa filloi, pista uljes u duk. Edgison arriti që i vetëm ta ul avionin. Të gjithë pasagjerët ishin të shëndetshëm dhe duar trokitën. Tashmë dy pyetje kishin rëndësi. Cili ishte fati Lancaster dhe pse ndodhi e gjithë kjo tragjedi? Ajo që ndodhi atë ditë në avion u identifikua si një shpërthim i dekompresionit. Ndryshimi drastik i presionit në kabim bëri që Lancaster të fluturonte jashtë avionit. Gjithsesi kabimi duhet të ishte njerëzor dhe nga një investigim i hollësishëm doli se nuk ishte faj dritares, por i disa bulonave që ishin vendosur vetëm disa orë më parë. Ato ishin shumë të vogla dhe nuk mund të duronin ndryshimin e presionit të ajrit dhe personat përgjegjës u dënuan pasi nuk kishin ndjekur protokollin. Por çfarë ndodhi me Lancaster dhe pjesën tjetër të ekuipazhit? Kur u ulën në aeroport, skuadra e shpëtimit u habit kur gjetën Lancaster blu me shenja gjak, por të gjallë. Për mrekulli ai shpëtoi aksidentit me disa kocka të thyera dhe shok. Edgison dhe ekipi me njëherë pasi morën veten, u dekoruan me mirënjohje për trimërinë e tyre dhe mënyrën e shpejtë të veprimit. Edgison mori çmimin Polaris Award në vitin 1992 për drejtimin e tij heroik. Lancaster dhe Edgison vazhduan të kenë karrierë të gjatë dhe të suksesshme pilotimi, por jo të gjitha ekipet e fluturimit që pasojnë aksidente janë kaq me fat. Urojmë t'ju ketë pëlqyer kjo histori. Mos harroni të lini komentet tuaja dhe të bëni subscribe kanalit.